Kujni njohuri bashk? No, imi njohur me miqësi, në fshatra. Në fshat? Ashtu ka qenë koha atëherë, me miqësi. Sa vjeqe ishit ju? Unë me thëmë drejtë në atëherë, kam qenë e vogël. Për era në qafë babës tim, se s'kishte vajzjetë vetë mu. Edhe si një i ka qenë edhe a i njohëtu në baba im, dikur. Do t'a morëm nëse për qetë. Nëse për qetë? Nëse për qetë. Po kur ti thonë nëse, sa për qefo, për detë, nëse do punë të shpizë. Me gjitha to, gabime s'pa të bënë. Si që ishin koha, asë njëherë s'kishe bërë gabime. Asë njëherë. Ishe vajze, ke qënë vajze vetë? 15 vjeqe kom qenë, po, vajze vetë. Për të mos humbur asë një për intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.